ndryshoj zonë. Ti maj unë që përshëndetje. Alo, përshëndetje. Po kështu. Ta ndryshojmë zonin. Alo, si kalove? Alo. Mirëmbrëma, si kalove, zotri? Mirëmbrëma. Zoti Altin Mejdani? Po, patjetër. Shefi komisariatit numër 4. Po. Ka ardhur një denoncim për ty sot, për sharjen në TikTok. A mund të paraqiteni dot në komisariat? A të edhe një herë s'e kuptova mirë, megjithatë ju të katrës. Hajde këtu po. Zoti Altin, nuk jemi duke u tallur, ju lutem. A jeni Altin Mejdani apo Po po, normal. I tëri dhe i bëri. Po ku je mër Altin Mejdani se të ka ra fama për tokë, më shok?